Kryetari I Bashkisë Elbasanit, Gledian Llatja ka pritur në një vizitë zyrtare ambasadorin e Azerbaxhanit, akredituar në Shqipëri zotin Anar Hysenoj. Takimi mes tyre u fokusua tek intensifikimi I marrëdhënieve mes qyteteve të Azerbaxhanit dhe Bashkisë Elbasanit në disa fusha, ato ekonomike, humanitare dhe kulturore. Diplomati është njohur nga kryebashkiaku rreth resurseve që ofron Elbasani, aspekti ekonomik dhe turizmi, por edhe një qytet industrial dhe eksportues I këtyre produkteve, ku zoti Anar Hysenov ka shfaqur interes për të thelluar bashkëpunimin. Pjesë e bisedave ka qenë ndërveprimi mes Azerbaxhanit dhe bashkive të qarkut e Elbasanit, zona industriale dhe projekti I gazifikimit TAP. Gjithashtu u kërkua mbështetja nga shteti I Azerbaxhanit për zhvillimin turistik në lagjën Kala në Elbasan. Nga ana e tij, diplomati ka shprehur besimin e plotë se sferat e turizmit, kulturës dhe energjisë mund të jenë me interes për Azerbaxhanin në marrëdhëniet ekonomike me Elbasanin. Gjatë turit të vizitave të tij në qytetin e Elbasanit, diplomati është pritur edhe nga prefektja e qarkut të Elbasanit, Majlinda Periu, si edhe kreu I dhomës së tregtisë dhe industrisë Veli Kazazi. Ambasadori I Azerbaxhanit shfaqe interes për fabrikat që ende zhvillojnë aktivitetin e tyre në Shqipëri, duke shprehur dashamirësinë e zbatimit të projektit të gazifikimit me Shqipërinë, por edhe një sër projektesh të tjera ambicioze mes dy vendeve.